Epizodi 16 i sezonit 6 podcastit Flasim, shënimet e javës. Këtë javë pata një vizitë të shkurtër në Abu Dhabi dhe më pas edhe në Greqi. Dy dalesa që lidhen me dy aspekte të marrëdhënies dhe të pozicionit ndërkombëtar të Shqipërisë. Në Abu Dhabi shkova për të takuar një mik shumë të çmuar dhe të sprovuar të Shqipërisë e të shqiptarëve, por edhe një lider nga më të respektuarit sot botërisht që kam nderin ta konsideroj edhe mikun tim, presidentin Sheikh Mohammed bin Zayed, në një moment shumë të ndjeshëm për vendin e tij dhe për atë rajon të përfshirë në një konflikt si rezultat i sulmit ndaj regjimit kriminal të Teheranit. Ishte një vizitë solidariteti. Një vizitë për të konfirmuar vllazërinë që na lidh me atë vend dhe me ato vende, dhe nga ana tjetër edhe besimin se Emiratet do ta kalojnë këtë fazë dhe do të dalin më të forta nga kjo sfidë e madhe. Nuk egzagjeroj asgjë kur them se presidenti i Emiratëve Bashkuara është një mik i vyer dhe i sprovuar i Shqipërisë dhe i shqiptarëve, pasi qyshërinë e tij ai ka ardhur në Shqipëri jo për turizëm dhe as për një takim formal, por për të udhëhequr grupin e dërguar nga IATI, i ndjeri Shezajet, në ndihmë të atyre shqiptarëve që braktisën shtëpitë e tyre në Kosovë dhe u dyndën në Shqipëri, e qëndruan në një masë të madhe në Kukës për të ikur nga makineria vrastare e Slobodan Miloševićit. Dhe qysh atëre më pas me atë vend, me atë popull dhe me atë njeri të madh është ndërtuar një marrëdhënie që në 10 vitet e fundit ka marrë një përmas krejt tjetër. Ishte pikërisht presidenti i Emiratëve Bashkuara, Sheikhu Mohammed bin Zayed, i cili urdhëroi disbursimin e fondit më të madh të solidaritetit me Shqipërinë pas tërmetit, dhe me atë fond është ndërtuar një lagje e tërë model në Durrës. Nga ana tjetër, me Emiratet e Bashkuara na lidhin edhe punë dhe projekte të karakterit strategjik, por edhe të një natyre që kanë të bëjnë me rritjen dhe forcimin e Shqipërisë në rrugën e modernizimit të saj. Më vjen shumë mirë të konfirmoj se nga ana e presidentit dhe nga ana e udhëheqjes së Emiratëve Bashkuara, edhe një herë tjetër mora një energji jashtëzakonisht pozitive për Shqipërinë dhe konfirmimin se miqësia jon bëhet më e fortë dhe se aleanca jon do të fuqizohet hap pas hapi me më shumë bashkëpunim, më shumë projekte dhe me më shumë afrimitet mes shteteve dhe popujve tanë. Ndalimi në Athinë ishte një natyrë tjetër, po përsëri i lidhur me sa thash në kryet herës, me pozicionin e Shqipërisë dhe me dëshirën për ta parë Shqipërinë të përfaqësuar në nivelin më të lartë dhe për të dëgjuar
qëndrimet dhe opinionet tona, posaçërisht në këtë rast, në një forum ekonomik me një reputacion dhe prestigj ndërkombëtar, ku për shkak të fqinjësisë dhe të historisë, Shqipëria kishte një vend posaçëm në atë platformë ku diskutohen drejtimet kryesore të zhvillimit global, por dhe të atij rajonal dhe në këtë rast edhe të marrëdhënies me vendin fqinj. Shkova për të marrë pjesë në forum, por pata kënaqësinë që të pritesha nga kryeministri i Greqisë dhe një mik i vyer, Kyriakos Mitsotakis, me të cilin bëm një bilanc të ecurisë së punës së grupit përbashkët që kemi ngritur për t'i dhënë një herë mirë përgjigje të gjitha çështjeve të bartura dhe për ta çuar në një nivel të ri marrëdhënien ndërshtetërore mes Shqipërisë dhe Greqisë. Më vjen shumë mirë të them se nga ana e kryeministrit ka një vullnet absolut për të bërë pikërisht adresimin me prioritet të gjitha çështjet e bartura, për të konfirmuar brenda këtij viti përmes një dokumenti të ri të partneritetit strategjik natyrën shumë speciale të marrëdhënies mes dy vendeve, dhe nga ana tjetër për ta mbështetur Shqipërinë si gjithmonë me përjashtim të ndonjë momenti të vështirë në rrugën e anëtarësimit të saj në Bashkimin Evropian. Dhe thënë të gjitha këto, jam shumë optimist dhe njëkohësisht jam shumë besimplot se fal edhe angazhimit personal të kryeministit Mitsotakis, ne do të dimë të adresojmë çështjet e mbartura dhe do të forcojmë edhe më shumë marrëdhënien tonë përmes një kujdesi të posaçëm, qoftë për minoritetin grek në Shqipëri, qoftë për shqiptarët në Greqi. Shënimi tjetër lidhet jo me një ngjarje, por me një program. Me një program kombëtar i cili ka filluar tani më të formsohet përmes një numri mbreslënës interesimesh dhe aplikimesh në radh parë nga vëllezërit dhe motrat tona jashtë Shqipërisë, që fal këtij programi po e kthejnë kokën nga Shqipëria jo thjesht për të interesuar, siç kanë bërë gjithmonë, për ecurinë e punëve apo për ecurinë e jetës në familjet e tyre, por për të investuar kursimet e tyre. Paketa e maleve po hap një rrugë të re në zhvillimin rural dhe po krijon premisat për një vlerë të shtuar, për një motor të ri në industrinë e turizmit ton, duke i dhënë maleve, duke i dhënë Shqipërisë malore një përmas të re. Përmes kthimit të tokës dhe të shtëpive, të gjyshëve në instrumenta të zhvillimit dhe në mundësi të reja reale për të krijuar sipërmarrje dhe për të krijuar të ardhura pa diskutim më të larta se sa ato që mund të krijohen duke punuar për tjerët jashtë vendit. Procesi është bërë i thjeshtë, është bërë i aksesueshëm, investimi mund të nisë pa titullin përfundimtar të pronësisë. Për këtë është krijuar paketa e maleve për të adresuar edhe një problematik të bartur nga vitet në territore të mrekullueshme ku pronarët legjitim nuk gëzojnë titullin e pronësisë sepse nuk e kanë pranuar ligjin 7501 dhe ndërkohë nuk kanë konflikte mes tyre. Dhe përmes investimit ata do të mund të sigurohen se në fund procesit ku do të kenë edhe lehtësira domethënëse fiskale, për shembull 500 parët që do të marrin lejen për të filluar punën, do të përjashtohen për 10 vjet nga taksat, ata do të kenë edhe titullin e pronësisë. Kështu që për gjithë ata që më dëgjojnë dhe që janë të interesuar apo janë të dyzuar apo janë dyshues, provoni paketën e maleve.
provoni paketën e maleve dhe është pak po e sigurt që në rast se do të hapni derën e shtëpisë së vjetër të gjyshit dhe do të rindizni oxhakun në atë shtëpi, apo do të krijoni një fermë të vogël, një pikë agro përpunimi diku në një tokë që është larg territoreve të qyteteve, koha do të më jap të drejtë, do të na jap të drejtë dhe ju do të jeni të lumtur me atë hap që hidhni sot, sepse investimi do t'ju kthehet në mbarësi dhe në mirësi për familjet tuaja, por në të njëjtën kohë do të jetë edhe një kontribut për Shqipërinë. Pas paketës male vjen edhe një program i ri i qeverisë Shqipërisë së bashku me Bankën e Shqipërisë dhe me bankat e nivelit dytë, i cili së shpejti do të firmoset për të nisur rrugtimin e tij dhe për të pritur në këtë rrugtim të gjithë ata të cilët duan të dyfishojnë ndërmarrjen e tyre. Një program i fuqishëm kreditimi me interesa më të arsyeshme se sa ato komerciale të bankave të nivelit dytë dhe me garanci nga qeveria e Shqipërisë, po bëhet më në fund gati për t'i shërbyer të gjithë atyre shqiptarëve dhe shqiptareve që me kurajo, me vullnet, por edhe me largpamësi kanë zgjedhur të hapin rrugën përmes sipërmarrjes. Kanë zgjedhur të krijojnë një biznes të vogël i cili tani më është gati të rritet, por ka nevojë për mbështetjen financiare që përndryshe ata nuk mund ta sigurojnë dot. Kjo është një rrugë e re dhe së shpejti të gjithë ata që kanë një ndërmarrje të vogël apo të mesme, të gjithë ata që kanë një pikë prodhimi që duan ta dyfishojnë dhe ta rrisin, të gjithë ata që kanë një startup dhe që duan ta transformojnë në një ndërmarrje prodhuese fitimprurse, do të kenë të hapur derën e programit Dyfisho ndërmarrjen tënde. Në fokus të kësaj jave ka qenë ajo që do të jetë në fokus të gjitha javëve më pas në një mënyrë një tjetër, siguria ushqimore dhe parafrimi me standardet e Bashkimit Evropian. Në një takim të organizuar me operatorët e sipërmarrjes ushqimore, ne u ndalim në një temë shumë konkrete. Si do të garantojmë që çdo produkt që konsumojnë qytetarët jo thjesht jetë i sigurt, por të jetë një produkt i pranuar dhe i suksesshëm në tregun e nesërm të përbashkët të Europës, ku ne do të jemi antar me të drejta, por dhe me detyrime të barabarta. Dhe kjo lidhet me një sfidë aktuale, më të ndërlikuar në procesit tonë të antarësimit në Bashkimin Evropian, që është sigurimi i të nesërmes për të gjithë ata të cilët kanë ndërtuar të sotmen mbi themelet e një pike grumbullimi, përpunimi apo prodhimi të nënprodukteve ushqimore. Që do thot që nga gjëja e gjallë deri tek produktet e paketuara. Një proces që shpesh keq kuptohet si një listë detyrash që duhen përmbushur për të tjerë, ndërkohë që në thelb është diçka që lidhet drejt për drejt, jo thjesht vetëm me shëndetin e shqiptarëve këtu në Shqipëri, e konsumatorëve këtu në Shqipëri, por edhe me misionin tonë përbashkëkombëtar të Shqipërisë në Bashkimin Evropian në vitin 2030. Nuk është një çështje rregullash në letër, është një çështje e ndërtimit bashkarisht të një sistemi funksional, prodhimi, kontrolli, cilësia dhe besimi në çdo hall. Në këtë fazë Shqipëria nuk bën vetëm harmonizimin ligjor me Bashkimin Evropian, por edhe duhet sigurojë zbatimin konkret të ligjeve në realitetin e përditshëm. E prandaj ne po ndërveprojmë dhe do të ndërveprojmë gjithmonë më aktivisht me sipërmarrësit dhe sipërmarrjet në bujqësi,
sipërmarrësit dhe sipërmarrjet që kanë të bëjnë me produktet shtazore dhe nën produktet e tyre, sipërmarrësit dhe sipërmarrësit që kanë të bëjnë me gjithçka që sot del nga toka e Shqipërisë fal punës dhe duarve të tyre të arta.